Иако со блокирана сметка и две плати во минус за вработените со договор на дело, Обштина Тетово преку приватна агенција за вработување одвои 300 000 евра за нови вработувања. На јавни набавки Обштината на 31 март ја избра приватната агенција Job 2011 од Скопје да ја понуди вработени на Обштина Тетово, која вкупно за нивните плати ќе даде 18 290 000 денари. Прашан за ова, градоначалникот Билјал Касами вели дека со овие средства ќе ги исплати надворешните експерти. Punësimet të përkohshme, që kur ka marrë në komunë, kam thënë që nuk do të ketë apo do të minimizohet në maksimum do të angazhimi i personave të cilët do të bëjnë punë të caktuara për komunën e Tetovës dhe të cilët do të jenë të angazhuar me kontratë në vepër. Pra, gjithë ata për të cilët komuna ka nevojë që të jenë të angazhuar me punë të caktuara, obligime të cilat janë konform sistematizimit, do të jenë të angazhuar me punësim të përkohshëm nëpërmjet një agjencioni privat. Но зошто е ангажирана приватна агенција кога се знае дека приватните компании немаат обврска да го објавуваат списокот на вработени, па јавно не може да се види кој е вработен и колку пари добива. Касами вели дека имињата треба да се објават доколку тоа го овозможува законот. Кеми еве те пунсуарит ме вендиме те перхешме те цилет јан на баз те систематизимит. Насе дуам ќе jemi të rinë fund transparent, atëherë duhet të shohim bazën ligjore që lista e të gjithë të punësuarve në komunet e Tetovës me vendime të përheshme dhe të përkohshme të publikohet. Për mua nuk është problem edhe kjo që të gjithë të publikohet, sepse kryesisht kjo list apo këta të punësuar është lista cilën e veshme kemi publikuar, të cilat për shkak se nuk kemi pasur një agjencion të tillë, kanë qenë të angazhuar me kontratë në vepër, tash një pjesë konsiderueshme e tyre do t'ju transformohet punësimi ku do të kenë të paguar edhe kontributet, edhe sigurim social, pra do të kenë vend pune dhe do të kenë kontribute konform ligjit. Transparentnost i objavување на сите сметки на општината за тоа каде се трошат парите на граѓаните беше едно од ветувањата на градоначалникот. Општина Тетово во моментов должи 14 милиони евра, додека Касами ветува минимизирање на бројот на вработени во општината.